Shpresa Beka është shprehur disa herë kritike ndaj punës që është bërë këto vitet e fundit në opera, por tani më që emri nuk e gjen mes interpretuesve të natës gala, ka vendosur të reagoj publikisht. Unë ndjehem sot shumë e vrarë, e fyer dhe më janë shkelur të drejtat e mia si punonjëse e këtij institucioni prej vitesh ku kam dhënë dhe jap kontributin tim. Drejtuesit e këtij institucioni më kanë përjashtuar nga pjesëmarrja ime, nga galaja koncerti inaugurimi i teatrit, që është një event shumë i rëndësishëm dhe ku marrin pjesë të gjithë kolegët solistët. Problemi që unë kam është një problem që po zjat dhe nuk po merr zgjidhje. Solistja së bashku me avokatin e saj ka vendosur që ta ndjek ligjërisht të çështje, që sipas saj vijon prej 3 vitesh. Në fakt, solistja gjatë gjithë saj kohe ka majdur një qëndrim kritik, ka shi drejtoreshës artistike Abigela Vështina, pasi me manovrat ndryshme. Në mënyrë të ndryshme. Ato e kanë menjanuar dhe jo është dashur asaj që të përballet direkt me këto me drejtoreshën dhe drejtoreshën artistike. Realisht unë si mbrojtës ligjor kam parë që këtu jo vetëm që nuk respektohen marrëdhëniet e punës, nuk respektohet ligji mbi diskriminimin, por shkelën në mënyrë brutale në një mënyrë cilën se kuptoj, por shihet që ka një arrogancë të brendshme të shfaqur ndër vite dhe realisht në rasti i fundit e vërteton këtë pjesë shumë mirë. A dy CNN pyeti edhe në teatrin e operas dhe baletit, nëse ka të tjerë artistë të operas të papërfshirë në mbrëmjen gala, por nuk mori përgjigje. Theksojmë këtu se nata gala, që njëkohësisht është edhe festa e këtij institucioni, tani më me një godinë të rikonstruktuar, ngjit në skenë artistët shqiptar më të njohur dhe më të shëndritshmit të këtyre viteve të fundit, si Ermonela Jaho dhe Ram Lahaj, ndërsa pret si pjesëmarrës special edhe artistin Placido Domingo.